أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلنرم الله جل وعلا إدرقوهم الصلاوات والسلام متداخل رسول محمد عليه السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ديري صدقان كوها فرما يفضلون مازن إن شاء الله Do të flasim për një pjesë të ajetit i cili është ajeti 100 i surës Jusuf ku Allahu të baraka wa taala na tregon për lutjet e Jusufit alayhis salam. Thot Allahu dhul jalal inna rabbi latifun lima yasha. Ju të ndëruar vëzër e dini krejt se Jusufi alayhis salam ka kaluar nëpër momente shumë të vështira. Ka kalu në për peripetit të ndryshme. Dhe gjdo moment i Jusufit a.s. ka qenë maj fështirë se sa momenti tjetër. A mundemi ne me imaginu në vetë vetën tonë sa e ronde dhe sa është e fështirë vlaznit me dasht me dvra? Vlaznit e Jusufit që i ka pas vlazën prej babe, kanë bo pakt aleans me mbytë. Dhe kur kanë ardhur deri në momentin kritik, njëri ka qellu pak më i mëshirshëm, ka thonë s'po e mbysim. Po e gjujmë bunar. A mundemi ne me imagjinuar çfarë momenti i vështirë psiqik mundet me ndodhë një njeriu kur e sheh se familja vet doin me vrar. Pastaj Jusufi ka qenë fëmijë. Fëmijë ka qenë. E kanë gjujtë mbunar. Prej këti momenti kanë fillu ato peripetite dhe momentet e vështira, e kanë nxirë pej bunarit, pastaj kur kanë dëgju vëllezërit e vetë që kalimtarët dhe udhëtarët e rastit e kanë nxirë nga bunari, kanë dasht me shpëtu, janë ardhë edhe i kanë kërcnu, kush jeni ju me nxirë këta, pastaj janë dakordu me shitë, qërë tani momenti tjetër i vështirë, e kanë shitë vëllezërit, bilim Allah dhul gjelal thëtë, e kanë shit me një qmim pavler, bithemenin baxin, për piq pare. Pastaj këta tregtarët, kërë jonë këthy në Gjipt, e kanë qitë në pazar, prap moment i vështirë, më ushit, se në të ko ka qenë sklavria, apo robria, standard jetës. Po këtu Allahu dhul gjelal, ka fillu mja përgardit terenin për të mbar robit ti. Ka dasht fati e ka ble një gru e një ministri të asaj kohë. Dhe pastaj i dim momentet e vështira dhe kur ka ranë burg Jusufi a.s. Jusufi a.s. ka thonë inna rabbi latifun lima jesha. Me dë vërtet zoti im është i but me kënd dëshiron aj. Ne këtë pjesë të jetit do të mundohemi sonte shkurtimisht të analizojmë dhe të meditojmë. Në radhë parë, kemi të bëjmë me një emër të bukur të Allahut, El-Latif. El-Latif, në gjuhën tonë, një prej kuptimeve i bjen, Allahu është i butë. Allahu dhul gjelal ka dhëmbë shuri për robrit e ti. Dhe shiqoni vlazen, Jusufi a.s. nga besimi i ti i fort, shiqoni kur ka bu doa, qëfar emni e ka gjetë. Për ato, nëse dëshiron duat e tua, nëse dëshiron lutjet e tua me qenë të fuqishme, gjithsesi lutjet duhet me i përzi ose me i kombinu me emrat e bukur të Allahut. Dhe nëse ti ke një huri për emrat e bukur të Allahut, atëherë varësisht prej duas që ti e ke një kërkes, ti e aktivizon një emrë të caktum prej emrave të bukur të Allahut. Shiqoni qëfar sabrit madhë Jusufi a.s. Në përsa momentet vështira e të poshtërsimit ka kalu, e kanë pushtru, rrëth par familja. Dhe nuk e ka humbë durimin për asë një qast, nuk është zhgënjy dhe pëthot, inna rabbi latifun lima jesha. Zoti im është i but, zoti im është i but me kënë dëshirana i. Subhanallah, thonë ulemaja, këtu i kemi dy fajt dhe të mëdhaja. E para,
Se kjo të regon se Jusufi a.s. e ka pas imunin e fort. Në përkrejt këto momente që ka kalu e ka pas imunin e fort. E dyta, të regon se Jusufi i ka përbalu let, sprovat, edhe belet që ka kalu në për bele, bele mas beleje, sprov mas sprove, taksirat mas taksirati, për i ka përbalu let. E kur njeriu është i knaqur me Allahun Dhul Gjelal, kur njeriu i bot teslim, i dorzovët Allahut Gjelle Gjelal hu, qfar do kaderi që Allahu e pregadit për robin, ajo është i knaqur me Allahun. Wallahi bre vllazën, kur mbrin robi derin këtë shkallë, derin këtë drejgje, atëherë robi edhe kur goditet me momente të vështira, ai përjeton kënaqësi. Të ndëruar vëzër, butësia Allahut është shumë rëndësi në jetën tonë, me mujtë me e kuptu butësin e Allahut, qysh Allahu neve në trajton me butësi. Subhanallah. Ka do që e kthejmë kokën tonë, ne jemi të rëthumë me butësin e Allahut. A ki me ndu ndë njëre ti, sa i butë është Allahu me ty? Wallahi, Allahu është i butë me ne shumë. Allahu ka butësit madhe me ne. Hadëm lejoni ti marë dy tri elemente që mundemi me e pa praktikisht butësin e Allahut ndaj neve. Momenti i parë, mendo kur Allahu u acakton rizkun robëve të ti. Sa i butë është Allahu Dhul Gjelal kur u andon robëve të ti rizkun. Më konë që ne kishim pas mundësi me zgjidh rizkin vetë, besom ni, ne s'kishim dit me zgjidh rizkin që është maj miri për ne, s'kishim dit. Imaginojeni, më konë mundësia, Allahu më na thonë se cilit prej neve, hajde robi jem, qka po donë tis, qka po donë risk? Njerëzit e kanë një kuptim të gabum, njerëzit mendojnë që risk është vetëm parja, jo, risk është shneta, risk është imoni, risk është morali i mirë, risk është gruja e mirë, risk është fëmija e mbarë, risk është familje e mbarë, risk është kujshia e mirë që e ki kujshin, risk është veturën që e blenë, e kështu më radhë. Pasha Allahun, me pas mundësi ne, me na jetë mundësia, me zgjidh ne riskin, ne s'kishim dit me zgjidh riskin, ma mirë se sa që Allahun e me na cakton. Se Allahu e din qka është ma e mirë për ne, se sa ne që e dim se qka është ma mirë për ne. Kjo është një element. Një element tjetër, butësinë e Allahut Dhul Gjelal mund të shohim kur Allahu i sprovon me sprova të ronda robërit e ti. Ndonjëherë Allahu Dhul Gjelal i sprovon robërit e ti me sprova të ronda, po Allahu është i butë prap. A ka pas në historinë e njerëzimit dikush ndë një sprovë matë madhe me smundje se Ejubi a.s.? Jo. I ka pa krymat në trupin e ti të ja hongër mishin për zgjalli. Thonë ulemaja 7 vjetë ka bo dergjë. Dikur edhe gruja vetë është mërzit prej ti. Se ka bo be. Ka thonë vallahi nësa Allahi ma këthen shnetën edhe njere, ka me të dënu. E kur ju ka këthy shneta, i ka arto një gjuna qysh me re grun, ka bo be, e për me qu be në vend, u shku i ka marë dofijet kashtes, e me to e ka re, për me qu be në vend, po jo me e dëmtu grun. Kër i ka thonë gruja vet, o bur jem, Allahu ty duat ti pranën, pëse s'po bën dua Allahu me të shnosh, thot mund vjen bare me lypë Allahu me më shnosh, se shumë vite kom jetu i shnosh, as po mëj me bo sabër 5-6 vjetë s'mundjen, po prapë Allahu u koni but, Allahu nuk e maltretën robin, asë një herë. Edhe momenti i tretë, ka shumë momente se u afru koha për namaz, ndo një herë, Allahu Gjelle Gjelaluhu e sprovon robin e ti edhe me gjuna. Andijaj, kjo shumë rëndësi. Ndo një herë, Allahu sprovon ty me gjuna. Po prapë Allahu është i but edhe dënë gjunahi më bo sebeb ti me rilind prej filimit. Jusufin a.s. Allahu e ka sprovu me gjuna.
kur ka shkuar ajo gruaja e bukur dhe e ka josh dhe e ka ofru vetveten e saj për Jusufin. Po pikrisht kë gjyna është bo sebeb Jusufi me e fitu një gratë madhe të Allahu të barek o tala. Për ata ka dhe njerëz deri sa nuk e ka sprovu Allah me ndoni smundje ose ndoni mbela në familje, kur s'ka mendu për Allahun. Kur i ka rani bela e madhe mbi kokë, ka fillu me mendu për Allahun. Këtu Allahu Dhul Gjelal e ka të regu butësin e ti me robin. Andaj e lusim Allahun të barak vë të ala që të na mundëson që të njohim emrat e ti të bukur, të eshohim ndikimin e drejt për drejt të emrave të ti në jetën tonë. Wallahi për vëzër, Allahu është shumë i butë me ne. Para mendoni, Allahu neve mena shpërbly vetëm që ka meritojmë. Ku me ditë qëfar gjendje këshim me pas. Para mendoni, Allahu me pas ligjin kanuni ti me ken, Allahu ty tjepë të mira vetëm sa ti meriton. S'këshim gëzu ma mërmendja të mira ndë njere pe Zotit. Nëse kësh me në trajtu Allahu mbi parimin e meritës, që ka meritojmë. Mirë po Allahu Dhul Gjelal nuk i trajton robrit e ti me këtë standard. Pse? Se Allahu është latif, Allahu është i but. Allahu është i but. Madje, po e përfundoj, thot pejgamberi a.s. E ka pa pejgamberi ka qenë me shok, e ka pa pejgamberi një nan, e ka pas fmin e vetë. Fmi i gjinit e ka pas në gjoksin e saj, i ka thonë pejgamberi alisam shokve, a ju mërmendja që kjo nan mundet me braktis fmin e saj? A ju mërmendja që kjo nan mundet me gjujt edhe me hudh fmin e saj? Shok tonë, ja Rasulallah, së mundet me ndodhë kjo? Fa Allahu për ne ka më shirë ma shumë se sa kjo nan për foshnjën e saj. Allahu Gjelle Gjelalu Arrahmanur Rahim ka më shirë për ne më shumë se sa kjo nonë për foshnjën e saj, që as kujtë ja mërmendja që nana mundet me e hudh foshnjën e saj. Allahu në mbuloft me rahmetin e ti, insha Allahu ta'ala, po përgaditemi për namaz.